Fituesi i shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Luiz Ejlli, për shumë kë vazhdon të mbetet një fenomen i vërtetë dhe i pakrahasueshëm me askënd. Fama dhe impakti i Luizit padyshim është luhatur pak nga dalja e Gjestit në skenë, i cili është shndërruar në personin më viral gjithandej. Së fundmi, Luiz Ejlli ka reaguar me një video të hedhur në rrjetet e tij sociale, sikur dëshiron të na tregojë se është ende Luani, më i forti nga të gjithë. Shumë fansa këtë video e morën si një thumb ndaj Gjestit, duke treguar se Luizi është aty, edhe nëse dalin shumë personazhe të tjerë që e imitojnë në çdo hap atë. Para disa kohësh, Luizi kishte deklaruar se normalisht që do të dilte edhe dikush që do t'i thyente rekordet e tij, duke e pranuar në një farë mënyre se Gjesti po e bën më së miri këtë punë. Ju lutem, klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.